Jemi rikthyer sërish në Breaking, do të diskutojmë se takon deklaratave të kryeministrit, por dhe zëvendës kryeministre zonjës Belinda Balluku. Me mua në studio është zoti Gjergj Gjika, shoqata e biznesit Fason. Faleminderit. Kënaqësi, zoti Gjika. Kënaqësi ai. Ndërkohë në lidhje të drejtë për drejtë, eksperti Fatos Çoçoli. Zoti Çoçoli, faleminderit, kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Një deklaratë pak ditëve më parë të kryeministrit Edi Rama se i takon rritjes së çmimit të energjisë. Kanë gjallur edhe reagimin e biznesit, por dhe të konfindustrias, të cilët më njëherë kanë reaguar duke bërë thirrje që një deklaratë e tillë të mos kthehet në vendim. Ka reaguar zonja Belinda Balluku, e cila ka theksuar për mediat se në rast nevoje do të merre parasysh dhe në konsiderat rritja e energjisë. Do doja një koment nga ana juaj, zoti Gjika. Tani, në fakt, e para hera i që anoncon nuk ka detyrë për atë punë, sepse ne kemi institucione, ose të thuhet që s'kemi institucione përkatëse për të punë, edhe ta dim që do na i japi një person të gjitha këto njoftimet e hidhura. E dyta, kjo do një analizë më të thellë, e kupton, sepse nuk është kaq e thjeshtë puna e energjisë, sidomos Shqipëri. E para herë, ne kemi një rast specifik sepse energjinë ne kemi pjesën dërmuese e kemi hidrike. Dhe pjesa dërmuese e kësaj energjie hidrike është bërë me puvullnetare në një kohë tjetër. E kupton, se po kaq kanë dhe këta në pushtet dhe s'kan bërë dot hidroqendrale. Po kjo është temë tjetër. Dhe ne të gjithë kemi bërë, a e dini ju për shembull, do t'ju bëj pyetje, e dini ju pse Gjermani nuk ka trar në autostrada? E di pse? Sepse populli gjerman në kohën e diktaturës ndërtoi me punë vullnetare si te neve, ndërtoi gjithë autostradat e Gjermanisë. Dhe kryeministri i parë në regjimin demokratik që erdhi, mos ka bën ka qenë Willy Brandt, tha jo, gjermanët e kanë shlyer të punë. Nuk do paguajnë lek në rrugë sepse e kanë bërë me punë. Atëre, po të vazhdojmë me këtë logjikë, binde që ne duhet një pjesë, ata që kanë punuar, se tani Breziri, pra jo më kohë të thash ka 30 vjet. Breziri ka tjetër performancë, duhet të kishte një shikim ndryshe, se po ta them un pa para do bëhet namizi. E dyta, sa do blihet energjia? Do të thonë, ne prodhojmë një pjesë apo do blejmë gjithë energjinë 100%? Në qoftë se ne do blejmë 10%, ti do rrizësh shpifin e 10%, jo do rrizësh se punë ta ulësh. Sot i flasim ne 60. Po do, të se blejë sot ata. E, tani, o të flasim, o të flasim. Do rizë është 10% dhe 90% që do rija i sa është. Këto janë arsyetime dhe deduksione logike. Pastaj ne mundet bëjmë këshu fantazi për pjarë dhe orkestrë sa duham. Por ama, kjo është e vërteta. Pse duhet rritur gjithë që qëmi? Atere del, ti që e keme drejtë e drejtë dhe thua djoni. Ne 90% e prodhojmë Shqipëri dhe e kemi po me kaqë. 10% që po e blejmë dhe e blejmë i qik më lartë, po e blejmë për shumë 30% më shumë. Atëheret, do rritet 10% që me 30%, dhe çmimi nuk do rritet i gjithi 30%. Këta nuk kuptojmë këshu, bjerim top të 30% që. Tjetër gjë, a ka këtu një institucion që të thot me sa prodhohet energjia elektrike dhe me sa shitet? Ato që janë aludohen në shtyp, nuk janë kundërshtuar, dhe unë po i citoj, sepse nuk janë kundërshtuar. 14 herë, jo përqind, është diferenca midis asaj që prodhohet asaj që shitet. Dhe tjetër, pse është kjo diferencë? Dhe ke një tuf njerëzish, një lukuni njerëzish që punojnë në atë sektor. Atëre kanë performancë ullët. Apo është i gropezez tjetër e ekonomisë shqiptare. Sepse, deri momenti që ti mua nuk më bjen qafë, unë nuk merem më me ty. Po në këtë moment ti po më bjen qafë dhe po fut dorën në gjepë dhe po ta them pa të drejtë. Vetëm pse zotron në mënyrë qeverinë dhe këto institucionet e tjera për kaca. E që është kjo? 14 herë nuk të dilë ka ty? A diti në një malë në Shqipëri që prodhohet me x lek dhe shitet 14 herë x, ta kundështojnë. Po deri më sot nuk është kundështu kjo argument. Sepse nuk i kemi dënë, thash. Ne disemi ato që janë botuar. Tani, tjetër gjë, në qofë se ne nuk kemi për para një, po e theme, janë të detyruar sepse po kërkojnë lekët. Nuk janë detyruar për shumë të japin logari për gjithë tjetër. Po, dersa po kërkojnë lekët, ke që në jertë i supermarketi po është 300 lekë bën domatja dhe a i të thote, di pse është bërë 300, dhe rikëre kore për ta shpjeguar. Këtu, meren miliona, kërkojnë miliona, në mënyrë arogante, e kuptot, është parë biznesi dhe po shivet biznesi gjdo ditë më shumë, si i lopë që duhet miel, e duhet miel, e duhet miel, dhe të nxjerri çat nxjerri, e kuptot, se më qumë është nuk ka. Kjo është e papranueshme. Të ulen e të thonë, ore, zotri, kjo, si mund të rritet? Do të thonë, në këtë farë feje, ne prodhojmë energji, prodhojmë. Unë nuk po japi mënd, po i kërkojmë llogari, dersa po na thonë do paguash më tepër. Pse duhet paguaj më tepër ne?
Përse? Dhe pse kaq më tepër? Sepse ka argumenta këtu. Këtu vetëm te ne nuk ndodh kjo. Dhe quhet mëse normale, del një atje, thotë dëgjoj, do ta rrisim në energjinë. Ë, i erdha dy fish, tre fish. Pastaj na bëjnë në krahasim me këto rajonet, me kemi specifik tjetër.